Fermerët e fushës së maliqit po vjojnë me mbledhjen e qepës, një produkt që ka konsum të gjerë. Kultivimi i kësaj perime këtë vit është kryer me të tre format, me qepujk, fidan dhe me farë. Fermeri Astrid Xhangoli nga fshati Sovjan thotë se ka mbjell 10 hektar qep, të paktën në 3 vitet e fundit. Tregu ka qenë i kënaqshëm, thot ai, dhe presin që dhe këtë vit situata të jetë po njësoj. Për qepën e beharit kemi rreth 1 muaj e gjysëm. Qepa e dimrit tani sapo ka filluar. Qepa me farë. Sa keni mbjell, sa është sipërfaqja? 10 hektare. Si ka qenë këtë vit prodhimi? Si u ka shkuar? Prodhimi ka qenë mirë, cilësia është shumë e mirë. Nuk ka asnjë lloj sëmundje. Për të gjitha, për shtatët, dhe për sallatë dhe për gatim. Zakonisht ku e shisni? Ku konsumohet gjithë kjo qep që ju prodhoni? Po tregu i brendshëm dhe një pjesë të vogël në Maqedoni. Një ndër faktorët që kanë ndikuar në pasjen e një prodhimi të mbarë është dhe zgjedhja e farës cilësore për mbjellje, duke dhënë një produkt që është dhe rezistent në kushtet e motit në dimër. Qepa është një kulturë që mbillet masivisht në fushën e maliqit dhe këtë vit fermerët kanë shtuar sipërfaqet e mbjella me të, me 100 hektar më tepër, duke shkuar në rreth 850 hektar. Zonat më potenciale ku prodhohet janë fshatrat në njësit, Pirg dhe Pojan.